Unë vi për një zone që është lapit e dike si kundërshtim prej qajt në vera. Kom desh me ardhë me kontribuën në vendin tonë në Kosovë. Kemi fillu 2 personat, vetëm unë dhe vlau. Sot kemi mi 35 punëtorë, kemi përmi 520 lloje produkteve cilat ne importojmë. Unë fillimisht kam migru shumë herët, si ri në vitin 1992. Fillimisht në Gjermani një 3 vite, mandej pas 95-ës kom dalë në Zvicër. Kom fillu më shkollu atje, thuja si krejt shqiptar, fillimisht kom fillu një herë me restorante, tu i përfshi krejt fushat, pe kuzhina, kamarjerit, po një të nko në Zvicër kam kryu edhe shkollën, fillimisht një herë të hotelerijës, mandej të shku të ngrit ma nalt. Unë ka po mi 32 vite tash jem në Zvicër. Atje jetoj, atje kam gruan, kam 2 djem. Punën e hotelerijës edhe sommelierijës e kom bo thuja që të jetën se i vetëmi profesion ku kom hyrë rasisht një herë për me punu sa me pas një pagë, me një bjetesës me thonë, mandej shkoj tu shëndrue në pasion. Nuk ka qenë ideja ime, unë nuk kam kërkan familje për cilë kanë punu as në hoteler, as në gastronomi përgjithsisht, po edhe sidomos edhe ma pak në sommelieri mu marrë me vena. Unë vi për një zone që është lapit e diqysh pak dike si kundërshtim prej qajt në vera, po si do qoftë unë atu hina gjeta vetën edhe rash në dashnin këtë profesion, mandej shkova të fillu, pra kjo është rrugtimi e ndërko në viteve, prej viteve 2002 deri në vitin 2010, kom pas një prej top restoranteve në Gjenevë që jem një prej 3 shqiptarëve të parë kur kemi fillu mi marrë restorantet. Sot jam shumë i lumtun se thuja që gastronomia përgjithsisht bëhet prej shqiptarëve. Unë kom fillu shumë herët, kom bo një gastronomi franqeze, me qenë se me franqez më ka shku edhe jeta të punu vazhdimisht në Gjenevë me ta. Edhe ky ka qenë ai rrugtimi em fillimisht në Zvicër. Ideja ka qenë gjithmonë me ardhë, edhe pse na kemi dalë gjithmonë herët, mendoj që shumica e njerëzve që dalmi në mërgim jashtë, e kemi gjithmonë atë idejen që të kthehemi, që të investojmë diçka, që të bëjmë një diçka. Ideja ku ka lind me ardhë dhe me hapi krisht një përfatësi për cilën e kemi krijuar, sot si Serious Wine-in, është që fillimisht kur ku marrë dhe ku po që është pak një mungesë, duke pa që është një kulturë në vete, unë thjesht kom desh me ardhë me kontribuën në vendin tonë në Kosovë, eksperiencën time për cilën e kom fitue në Zvicër, me ardhë dhe me indatë gjitha këto të mirat me njerëzit edhe popullin tonë. Dhe kështu që aktualisht sot jam gjithmonë një kam anena, një kam knena që mbjem vazhdimisht në thua mes Kosovës edhe Zvicrës. Në 2011, kur ku marrën fillimisht e kemi themeluar kompaninë Serious Wine bashkë me vllain, me Arsimin, edhe ideja ka qenë me ardhë me pru një kulturë ndryshe. Kemi filluar 2 personat, vetëm unë dhe vllau. Sot gëzojmë një fakt që kemi mi 35 punëtorë, që kemi bashkëpunëtorë në fakt, edhe jemi rritë bashkarisht për çdo ditë. Sot aktualisht kemi dikon për 520 lloje produkteve cilat ne importojmë, dikon afërsisht 15 shtete ndryshme, me qindra varietete ndryshme të rrushit, një kulturë krejt ndryshe për cilën ju bu. Po pa harruar që gjithmonë kemi bërë edhe përkrahjen e produkteve vendore. Ne si pikë, do më thonë 2011 kur kemi filluar me 2 persona, unë edhe vllau, mandej kemi shku të rritë, kemi Nagjidin, një prej bashkëpunëtorëve më të vjetër në kompani, e cila është një prej shtyllave tona kryesore, dhe këtë suksesin e kemi arrit me ekipën, do më thonë nuk është vetëm suksesin as jimi, as i krejtëve është tek suksesi i ekipës. Aktualisht ne bëjmë distribucionin gjithë Kosovën, të i përfshi fshatra, të i përfshi, do më thonë, në çdo cep të Kosovës ne jemi prezent, të i përfshi Horekan, hotelet, restorantet dhe kafiterit, ndërsa pikat, sikur kjo që e kemi këtu, i kemi 3 pika aktualisht, që quhen wine shopa për klientelin private. E kemi një në Albimall, kemi këtë pikën më të madhe në këtu, cilën e shndrojmë edhe për degustimet ndryshme, për evente ndryshme, siç është eventi i sonte, ku mbajt, dhe kemi një pikë tjetër afër Hotel Siriusit, ku mojmë gjithmonë se aty ka filluar gjithçka. E mojmë si pikë se aty kemi filluar edhe vllau hapat e parë në 2011 me këtë profesion që është si çdo profesion i vështirë. Për mua është profesion edhe pasion, po është një risi diçka për Kosovën, për çka na kemi sjell. Unë mendoj që kemi bërë një evolim shumë të madh.
Të e ditë që historikisht historia neve na kalon mrapa për shkak nuk kemi pas një kulturë që dim gjithë. Unë mendoj që kemi bërë një evolim shumë të madh krahasim me 15 vite më herët. Unë mbaj mend një herë kur kam vitin e dytë, domethënë vitin 2012 kam sjellë dhe kam marrë një prej degustimeve vanave franceze më të mëdha, ku kam sjellë sommelier, kam sjellë onolog, kam sjellë prodhues më të mëdhenj vanave franceze në Kosovë dhe deshta me bën një eksperiencë me pa. Nuk është që ka qenë në nivelin e duhur, po me viteve të fundit, po unë mendoj që jam një pikë kontribuesve më të mëdhej sa i përket dhënies kulturës për vend, për shkak që me profesion jam sommelier dhe unë ofroj me gjithë bashkëpunëtorët e mi, domethënë hotelet edhe restorantët që bashkëpunojnë me kompaninë tonë Sirius Wine, ju dho dhe trajnime falas, edhe nëse është që kum pa dikon evolimi më i madh është që kjo. Nuk ka hotele dhe restorante ku nuk ku marr paktën një trajnim në dikon dhe mendoj që edhe kjo ka kontribuar në ngritjen e nivelit më të lartë sa i përket si shërbimit vanave, si degustimit vanave. Mendoj që sot ka evoluar shumë. Kemi shumë klientë që vinë me degustu dhe cilët dhanë sot një vlerësim dhe arritja kjo është. Arsyeja kësaj mbrëmje sot i kemi ftuar me promovue një aplikacion i cili quhet Vinfinity, që është një themelues zvicran. Është një aplikacion ku nuk është vetëm aplikacion për me blej vana, po është një aplikacion ku ne ndajmë edhe eksperiencat tona, ku secili person që hyn në këtë aplikacion mundet me mësu më shumë, mundet me nda eksperienca ndryshme, ka lojna të ndryshme, domethënë sot e bëjmë këto i cili është prezent fillimisht në Zvicër, edhe ekskluzivisht ka ardhur edhe në Kosovë dhe gjitha venat çka mundi mi marr për këtij aplikacionit keni një përshkrim për venën pra, ka blog të ndryshëm, ka mendime ndryshme për sommelierëve të krejt botës, ku jemi përfshim edhe ne, dhe pra nuk është vetëm aplikacion me hyj me blej, por është edhe një eksperiencë për cilën e ndajmë na me secilin konsumator dhe adhurues të vanave. Unë mendoj që ja vlen, edhe pse nuk është e lehtë, bizneset ku të themelohen, ku të krijohen edhe ato nuk ka biznes që është lehtë se ka sfidat e veta. Mendoj që si vendi i Kosovës ja vlen me ardhë dhe me investue, një për me ngrit vendin ton, me punësu njerëz të ton që i kemi në këtë vend dhe ja vlen edhe për përfitime se ka edhe avantazhe, a është lehtë, nuk është e lehtë, mirë po unë bëj apel që po, është një vend i cili ja vlen me investu Kosova. Përpos që kemi vendin ton, nuk ka një vend ikun për më mirë. Unë nuk kem ku më investu vetëm këto, investoj edhe në Zvicër edhe këtë, po edhe Kosova ja vlen. Është një vend për çka unë edhe që bona 15 vite këtu në këtë vend dhe sot jam shumë i kënaqur me arritjen e punës tonë ku jemi të shtrim gjithka në komplet tregun e Kosovës. Unë jam Fidem Rashiti, themeluesi i kompanisë Sirius Wine në Kosovë.